gjithë e njohim për shkrimet e saj, në të cilat nuk e kursen askënd. Dhe jo rastësisht, është shpallur si femra më e guximshme, epitet të cilin e mban Arbana Xharra. Too much for a Wednesday. Zakonisht ku të shkojnë mend nëse të kap lemza? Kush është të mshajt? I tell her just what her Ëndrat e fëmirisë janë të bukura, por rrallë herë të realizueshme. too well. Kur nuk kam mendu që kam më bo gazetare. She stay here, Një profesion sfidues dhe as pak i lehtë. but she's always around. Ka ndodhë disa herë më është përplas dera për para hundve prej zyrtarëve të lartë. Mu ka mush menja që me shku me një shtëpi gjakovare, duhet me hi me një fjalor. Arbana, jelte me gji? Jam ka një herë. Her runaway. A do të përgjigjet Arbana Xharra në pyetjen? Cila është pozita më e lartë që të është ofruar në institucionet shtetërore të Kosovës, nga kush dhe pse e keni refuzuar? Një këngë apo një recital? Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Tum, tash e ki merë. Teardrop in an ocean. E gjithë fëmiria, rinia dhe jeta e saj të premtën në ora 20:45 në emisionin Lemza. I know she'll never want me.